Dhe jemi duke folë për grupin Alp Kings. Alp Kings, po. Unë jam mirë vetë, në motra kena ketë, familjarë në krejtë edhe... është pak edhe në... Absurde, është e pabesushme. është e pabesushme, është e papranushme. Ja ka njështë të më ofendojnë në stop, edhe nuk më ka interesu pëse më ofendojnë. E këmë do më grupin e parë, e këmë shelë. Falim dhe për policistë Kosovë, s'ka bu një punë, të më dhonë, në kam përkro për gjithë të hapë, të më dhonë që këmë dërmorë për ato. Të më dhonë, që ato, të më dhonë piqat heshë, të më dhonë, o konë... Si ke ranë kontakt me policinë e Kosovës? Si ke një ndimunion e titret? One, fillimisht, këm post klienta që kanë hopë rast. Po. Edhe kompania jam ko menagjim klienta, loj artisti, loj klienta, më thonë, që na i menagjur në shoku sigurisë. Edhe muë, one si menagjer, dhe më i rritë sociale, konkretisht si menagjer i ty në pëthoja se, mu ka doshë më mirë vetë me këtë qështje. Edhe im shkum polici, kum hop rast. Edhe policia më ka një pleje që më ime me ndërmor mosa për grup. Edhe kum mor mosa, kum vazhdo dhe më thonë, me bo një punë shumë, dhe më thonë, shumë e përkushtim, dhe më thonë, ko punë e më, dhe më thonë që kanë të dhëtë që me ka du më tërë se kum hek krytë për telefonit heqë, ose për laptopit, për kompjuterit, që dhe që jase. Vitëse për me arritë diçka një rezultat, se pak, unë hina një notë me veten. Edhe thash që ja ka më boja, unë e ka më largu këtë për rritë sociale, më mos më ase. Edhe pse kur o boni, më largu pak një kopi rritë sociale, se ja nisën të full shumë për mua dhe nuk isha qef, do më dhonë... Ka ndiku ato... Më dëmtu dikosh për e kësaj punës, apo kupten? Po, po, po. Unë e ka më boja dhe unë më dëmtu edhe qatë e qatë ase, u kry me të mirë, më dhonë tash nuk kam asë kur gjohë që të me thonë, nuk mirëna me ta heqë, më dhonë, u konë atëherë, më nuk mirëna, së më interesën. Po ti, që në kemë diku një farë pak për i fjallëve, për i kërcënimeve, jë ndjejë rezikun në do një moment? Jë ndjejë rezikun se personat, në mëndë që e konat mina, kanë ofru shumë aparosh, dhe më thonë, për muë. Jë ndjejë kërcënu, ma përkuptën se unë gjithë dhe të jemë rrugë. Edhe, tash, më në më thirë dikosh, unë e di që ato porë nuk ofruhen për mua, se nuk kem qaqe i vlefshëm për me jopë dikush 10.000 euro për mua, nështë edhe jam, po nuk kem nështë ta qaqe i vlefshëm sa që me jopë 10.000 euro, do me thonë nuk është një jopë 10.000 euro, dikush që nuk i njojnë asë kush është. Po, po, po. Edhe së më ka duke arsëshme. Kur mas një kalimit kohës, do me thonë një audiovë që të cunë, dhe më nuk më ka interesua, dhe më unë këm dollë apo kuptën, po këm dollë pak më një farë tutë apo kuptën, se Nashtë asë më kishë bërë kërkosh të kur gjopë, po dyqysh vetë se mesajët në grupe të shkru, të më shohët. Dhe dhe unë pak im që ditë, apëdhen qysh që ato burra të sena, apëdhen të në ato fjallë, të në të të... Se... Unë menej që ato kishë mujtë me konë më të rejme. Qashtë. A më kuptenë edhe... Ka mujtë me qenë dikush i familjes edhe kur njeri e qatë një farë situatë e në bitë vetën. Aj që ato që postoj një video, aj maspore dhëtë me postoj një video të botë mutra zvetë për me postu dikujnë. Onë menej që ashtë të përshamollë se në mutra kena ketë, familjarë në krejtë edhe është pak edhe në... Absurde, është e pabesushme. është e pabesushme, është e papranushme.